Tani krahasuar me atë të PS-s, ishte qetë, këtu ka një farë tensioni, dhe ndoshta nga sa kam pyetur dhe unë, kjo shpjegohet me faktin që pjesa më e madhe e strukturave të Partisë Demokratike gjenden ende në terren, ndoshta duke parë më nga afër gjithë procesin e jo vetëm e mbylljes së çetrave të votimit, po edhe të transportit kutive dhe çdo gjë me radhë derisa nisi procesi i numërimit, dhe me sa duket PD-ja është marrë gjatë gjithë ditës sotme më tepër me pjesën e denoncimeve, shitblerje të votës, fotografimit të votës patronazhistëve që ata e kanë denoncuar sipas tyre e të tjerë, sepse këtu ka shumë pak njerëz dhe më shumë nga sa shoh tek oborri përpara se listë të PD-s, kam shumë makina se sa njerëz, dhe ata që janë duket sikur janë në nxitime sipër duke bërë diçka. Po praktikisht atmosfera e përgjithshme është e tensionuar, po ka ndonjë të dhënë apo nuk ka rakordime? Nuk prononcohen. Presin ende i qëndrojnë asaj, siç deklaroi dhe kreu i Partisë Demokratike zoti Berisha, që derisa të nisi procesi i numërimit zyrtar, pavarësisht denoncimeve, ata janë në pritje për momentin.